Të doni goja më. Qetësoni. Ato dilin nga shtëpia moj. Të kem provokuar. Çao ke. Ato dilin nga shtëpia. Çao ke. Ka që te ku je për vëmendjen time se s'po i fitoj. Jemi që gjithë një vllaj. Do të shpikë të mëkuam me vëmendjen time. Obsesion ti po unë ty të përfill fare. Sa e vuj ne. O zemra vogël. Unë ty të përfill fare. Vajzat si puna jote luten të jenë shoqë me mua. Ta dish, okay? Po ti je nga ajo, ti je nga ajo që erdhe mua afrove mua, doje të më bëje shoqe, po siç i bën me të gjithë të tjerë, po kur e pe që s'jam aq kapaciteti ulët sa që mësuar me u marr ti, tentove të më përdorje, po nuk di, ti nuk flet pisë, ti ajo kanë banato, apo si eti kanë banato, ti ajo që i përdor këto fjalë, banato, më fal se unë nuk flas italisht, ti qeni i lagur, po ti, kështu që këto fjalë të pista maj për këtë djalin këtu. Gjërat të zulit që dalin me zarfa, dilë brek, Putina për cepat e shpisa, te bë, se ka që kapacitet kesh. Ko lapu me dashurin të në gjdo të cep që të ka vinë që ka nga. Ajo mund ka kërcënur. Shko lapu në për cepat e shpis me të dashurin të që të dalësh pak në kamër. Kamër, femër, falive. Në kamër, në kamër. Jetu shku nga një reality në reality për i qik vëmëndje. Kjo jeti, nga një reality në reality dhe qumë vetën se kush je. O, zemë. Nga reality në reality, jam një loser, jam një fucking loser që kalon dhe provokon dhe bën për një çik vëmendje. Ti je thjesht një kështu shpirt. You're this. This is what you are. A fucking small person. Small person. Dhe ti fut për çarje. E pështyn, e pështyn. Ajo është njeri Kevin. Ti e bën këtë.